Marigona, si e një e ti burin tëndë? Oh my god. Hajtë, se peloj Marigonën pak. Ne jemi njoftur realisht 6 vite, ndoshta edhe më shumë, si figura. Kështu që kemi pas vetëm një raport miqësor. Asnjëherë nuk kemi pasur muhabet më gjatë. Edhe pjesën tjetër si jam njohur insistimi u binit. Na e zbërthej pak të lutem, njohjen se gjithmonë pjesa më e bukur një histori dashurie kur tregohet. Ka qenë edhe këtu një kontribut sigur në boks. Si e morë zemrën e kësaj vajze Robin? Zemrën e kësaj vajze me shumë punë, me shumë sakrifica, por më të vërtet jam shumë i lumtur që sot për sot jemi me Marigonën bashkë dhe po krijojmë një familje. Është për mu dhurata më e madhe që kam pas në jetë, Marigona si të mos tash që vjen edhe fëmija. Kemi pas një kohë që më të vërtet është dashtë shumë kohë për me bindë dhe për mja të regu, kështu që normal me pak kohë, me disa sakrifica i kam të regu edhe realitetin edhe lidhjen serioze që më të vërtet dua një familje, nuk du diçka tjetër. Bukur shumë, edhe ti mori gjithë garancit, pastaj për hapin e radhës.